Përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kombet e Bashkuara John Kelly deklaroi para Këshillit të Sigurimit të OKB-s të njëjtën vonë se marrëveshja tanishme që është ofruar për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë është rezultati më i mirë i mundshëm për Rusinë dhe se presidenti Vladimir Putin duhet ta pranojë atë. Zgjatja e luftës nuk është në interesin e askujt, tha Kelly, përfaqësuesi i përkohshëm i SBA-s në OKB, duke paralajmëruar se Shtetet e Bashkuara mund ta shfrytojnë tërheqjen nga përpjekjet për bisedime nëse Rusia merr vendimin e gabuar për ta vazhduar këtë luftë katastrofike. Kelly shtoi se sanksionet shtesë kundër Rusisë janë ende në tavolinë. Kremlini tha të njëjtën se po pret përgjigjen e Kievit për propozimin e tij për bisedime të reja në Stamboll më 2 qershor. Me aq sa di unë ende nuk ka përgjigje, duhet të presim një përgjigje nga pala ukrainase, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Këshilltari i lartë i presidentit të Ukrainas Volodymyr Zelensky deklaroi se Ukraina është e gatshme të marrë pjesë, por dëshiron të shohë paraprakisht propozimet e Rusisë për përfundimin e luftës.